Ok, dhe me që më kujtua zoti Basha, keni kontakte me të, dihet çfarë do bëj Basha, partia apo do jetë fraksioni i PD-s? Pra, lëvizja juaj është individuale apo është në një lloj lëvizje që mund të pasohet edhe nga të tjerët? Jo, nuk është individuale, edhe pse unë nuk kam tagër të flas në emër të tjerëve. Jo, garantoj që jam në kontakt të përditshëm me kolegë deputet, por edhe me profesorë drejtu strukturave, i strukturave tona. Që thot, qëllimi është të jeni fraksioni i PD-s? Shqetësimi është. Unë nuk kam vënë vija të kuqe asë formë. Vija ime e kuqe në raport me gjithë zhvillimit në me grupin ton, por kjo është vija e natyrës personale, është që unë nuk kam pranuar, unë kam refuzuar çdo lloj zgjidhje duke dalë nga Partia Demokratike. Në formatin e një fraksioni brenda Partisë Demokratike, duke mbajtur të njëjtat parime, ide, bindje tona dhe kundërshtit tona me linjën zyrtare, apo në formatin e një lëvizje autonome brenda Partisë Demokratike, siç është për shembull Tea Party në Partinë Republikane në SBA, një strukturë, një parti brenda një partie, por që në zgjedhje kanë garojnë bashkë. Çdo formulë për mua është e pranueshme. Çfarë për mua është e papranueshme si themelues i Partisë Demokratike, studentë dhjetor, është që në këtë kohë, në këtë eksperiencë të dal nga nuk u refuzoj të dal nga sigla e Partisë Demokratike. Okay. Dhe si një detyrim, sepse un jam deputet i Partisë Demokratike, jam votuar nga demokrat kur kanë qenë bashk, më pas demokratët u ndan sa mbas Berishës dhe sa mbas Bashës, un sidoqoftë dhe njëri apo tjetri jam, mandati im është mandati demokratëve dhe mandati im si mandati demokratëve do të respektohet deri në orën e fundit të mandatit tim. Që për mua vija e kuqe është dalja nga Partia Demokratike dhe subjektet tjera. Formatimin, se si formatojmë brenda Partisë Demokratike, grup disidencë, fraksion, lëvizje autonome, ose pas një prej këtyre fare, kthimi individual, për mua janë të gjitha të hapura dhe i kam thënë, jam i hapur dhe me kolegët e tjerë, nga zoti Bashë e të tjerë, jam i hapur për të diskutuar çdo lloj opsioni të kësaj natyre. Për mua, dalja nga Partia Demokratike, sigël dhe flamur, është e papranueshme, por ky është vendimi im personal. Faleminderit zoti Çollaku.